Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi në një takim virtual me gazetarët theksoi si javën e ardhshme qeveria do të vendosë për hapjen e kufive. Sipas tij, kjo datë është akoma e padefinuar, pasi që akoma janë duke vazhduar konsultimet me vendet fqinjes si Shqipërinë, Kosovën, Bullgarinë dhe Greqinë. Filipçi e potencoi dy çështje për të cilët po diskutohet me qeverinë e vendeve të rajonit. Hapje kufive më 15 qershor pa pasur nevojë të kryen teste për COVID-19 dhe shtetasit nga vendet fqinje derisa kanë nevojë për hospitalizim. Kjo ti mundsohet pa pagesë. Kryeministri i Teknik Oliver Spasovski pret që vendet e rajonit të arrijnë së shpejti marrëveshje për hapjen e kufive. Spasovski shtoi se është në komunikim të vazhdueshëm me kolegët e tij nga vendet fqinje, me të cilët siç theksoi ai është duke u diskutuar hapje kufive. Më herët kam përmendur se kemi mbajtur një konference që kishte temë kryesore hapjen e kufive dhe hapjen e mundësive midis vendeve të rajonit. Kjo është më e rëndësishmja sepse nëse hapim kufit, do të kemi fluks të lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kështu do të zgjerohet ekonomia. Unë pres që të arrihet një marrëveshje e tillë, kështu të jemi në gjendje që së shpejti të marrim vendime për hapjen e kufive me të gjithë rajonin, pohoi Spasovski. Ministri i Brendshëm Naqi Çule fushpres në rast se arrihet marrëveshje eventuale për datën e zgjedhjeve. Atëherë duhet me automatizëm të hapen edhe kufit e vendit që të mundsohet, bashkëdetarëve tanë që punojnë jashtë vendit të vinë dhe të votojnë. Sipas tij, krahas bashkëdetarëve e rëndësishme është edhe prezenca e vëzhguesve ndërkombëtar. Në rast se vendoset që të shkohet në zgjedhje, atëherë është e domosdoshme që të hapen kufit, sepse duhet të vinë vëzhguesit ndërkombëtar. Por edhe që të ju mundësohet bashkudhëtarve tanë që të vinë dhe të votojnë, tha ministri i Brendshëm Naqi Çulev.